Duke nëzituar, shkoj në presidencë. Shkak për këto hapa të shpejt të kryeministrit Albin Kurti ishte një takim me kryetaren e shtetit, Vjosa Osmani. Bisedën mes dy liderve e konfirmuan burime për a dy CNN nga presidenca e Kosovës. Kjo erdi përpara se presidentja Osmani të priste në zyrë të dërguarin Amerikan për Balkanin perëndimor Gabriel Escobar, i cili më herët lëshoj kritika të forta në adres të Kurtit. Takimi me zyrtarin e departamentit të shtetit ishte i fokusuar në dialogun Prishtin-Beograd, zbatimin e marveshjeve dhe në qështje në siguris. Presidentja Osmani tha në konferencën e përbashkët për shtyp se bashkëpunimi me shtetet e bashkuara duhet të jetë boshti veprimeve të institucioneve të Kosovës, gjithashtu bëri thirrje për një qasje më të balancuar nga ndërmjetësuesit europian në procesin e dialogut. Diskutuam edhe për sfidat e siguris në Kosovë dhe në rajonin ton, veçanërisht pas sulmit terorist dhe aktit agresionit kundër Republikës sonë nga 24 shtatori i vitit kaluar. Grupi terorist dhe paramilitar nga Serbia i përfshirë në këtë sulm duhet të përballet me drejtësin në Kosovë. Për këtë akt agresioni dhe sulm terorist duhet të ketë përgjegjësi. I dërguari posaçëm amerikan për Ballkanin Perëndimor vuri theksi në zbatimin e marrëveshjes për normalizim të raporteve, duke nënvizuar se nuk po i kërkohet vetëm Kosovës që të marrë vendime të vështira, por edhe Serbisë. Presim dhe ftojmë Serbinë që të gjithë përgjegjësit të dalin para drejtësisë e të marrin dënimin e merituar. Siç e përmendi dhe presidenti Vjosa Osmani, të dyja palët duhet të vazhdojnë me zbatimin e plot për të patur marrëveshje historike. Ftojmë Serbinë që të vazhdojë me zbatimin. Nuk duhet vetëm përpjekja njashme e Kosovës dhe marrja vendimeve të vështira vetëm nga ajo, që marrëveshja e ori të bëhet realitet. Presidentja Osmani konfirmoi garancinë e madhe amerikane për mbrojtjen e territorit dhe kufirit. Vazhdojmë të punojmë krah për krah me aleatët tonë në veçanti me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që kufiri ynë të jetë i sigurt dhe që të parandalojmë sulme të tilla në të ardhmen, për çka jam e bindur që edhe në qoftë se Serbia në të ardhmen tenton një gjë të tillë, përderisa punojmë së bashku, do të dështoj ashtu siç ka dështuar edhe me 24 shtator. I dërguari amerikan do të takohet gjatë të njëjtës me kryeministrin Kurti, të cilin e bëri përgjegjës për ftohjen e raporteve mes Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Britanisë së Madhe, Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë. Gjumë më të ashpër përdori lidhur me vendimin për dinarin serb, duke nënvizuar se ishte një lëvizje katastrofike dhe jo kompetente.